tim ne jemi njohur përmes medias me kërkesën e paraqitur nga SPAK-u. Është lajmi mirë që SPAK-u e din adresën e kuvendit Shqipërisë, pra ajo është drejtuar kuvendit Shqipërisë, sepse për një moment kishim humbur besimin që e din të adresën e kuvendit Shqipërisë. Kishim humbur edhe besimin, të jemi sinqert, që e njihte detyrimin kushtetues që për t'i kufizuar apo hequr lirinë një deputetit kuvendit Shqipërisë, cili do qoftë ai, do duhet marr autorizim nga kuvendi i Shqipërisë. Shkresa që kemi lexuar nga media na ka rikthyer besimin që e din adresën e kuvendit dhe një edhe detyrimin kushtetues që për çdo mas që i heq lirinë një deputetit kuvendit Shqipërisë do duhet i drejtohet kësaj godine, do duhet i drejtohet kësaj godine që kushtetuta i ka njohur pushtetin për të autorizuar çdo mas ndaj një deputeti. Sa i përket votimit, besoj bijem dakord gjithë qëndrimi jon, por dhe i Zotit Berisha ka qenë votom pro çdo kërkese që vjen nga SPAK-u në përputhje me kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Unë e ftoj Edi Ramën ti përmbush kërkesat e opozitës, ka disa ditë përpara kohë që ne të kemi mundësi për të rikthyer në instancë normale dhe për të marrë pjesë në votimin e kësaj kërkese. Pra Edi Rama është përpara një testi të përmbush tre kërkesat e thjeshta që ka opozita. Kemi premtuar dhe rikonfirmoj që ne rikthehemi më një herë në normalitet në kuvendin e Shqipërisë dhe pa diskutim që marrim pjesë dhe në votim. Në rast, në rast të kundërt, pa diskutim që asnjë çështje dytësore nuk devijon opozitën nga aksioni që ka nisur në parlament. Ne kemi nisur një aksion nga data 5 tetor dhe jemi të vendosur të shkojmë deri në fund këtij aksioni. Asnjë çështje nuk mund të mbivendoset kësaj me gjithë dëshirën që ka Edi Rama për të mbivendosur her pas here çështje dhe për të shfokusuar vëmendjen nga ajo që përbën vërtet problem.